Gojën. Ty s'ta qet me unë asnjë nuk besoj që keni çfarë më thon. Ti mësu me rrogaç nëpër studio tjera, unë nuk toleroj. Rrogaça si ti nuk toleroj. Ty nuk toleroj. Ty dhe rrogaça si ti. Ty me 3000 euro bën secili që çohet sa parë. Ti kështu ka bletë një kartë po 2000 euro. Ç'i sa ka? Po më më thotë që. Shi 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 shi. Reklama, reklama, reklama. Shi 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 shi. Unë më thotë që. Po do. Shele pe gojën, o ti ahmak. A pe mshel gojën, a pe mshel gojën. Mos e thuj më. A pe mshel gojën. Shele gojën. Gojën shele, a pe qem të fol. A pe qem të fol. Kështu që e Ka trosa. kulturë debati. La per. Mos e thuj më. Shele gojën. Je mësu ti gojë. Me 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 fylla si vetja. Parim, parim, parim. Ti s'ki asnjë kredibilitet. Kle këtu Shele të gojën. Parim. Po Lidhje pa flasim shele lidhje. gojën. Parim. Pse je ti sot këtu? Çfarë legjitimiteti ki ti? Ti më të pse Po pse? Po a pe mshel gojën. Kjo Për çka je kjo këtu? takon mu. Unë e di pse. Ju sonte këtu. Unë jam legjitim me fol. Po Ti si je? Parim. Parim. Media jote është fiktive. Parim, parim, parim. Po, Ti që fiktive? krejt lajmet i ki treme. Ti vjen këtu më vetëm mu. Ju dytë folni. Kështu që me mu s'ta qet në asnjë aspekt. Po ti ka strave. Çdo sabah kur çonë më i fortë se ti në çdo aspekt. Parim. Po Më i ti sinqertë se ti, je vesh një më i servil. zoti se ti. Ti je një servil i Faton Ti, Pecit, ti je pa integritet. Unë e mbroj je një Faton rranc, Pecin se e mbron një Mitrovicën ahmak, nesër. një rrogaç, Na një e kemi Unë e fustan, kërkoj publikisht Faton se cili Pecit, parti ka njerëz Edhe zot. një një rranc, një Tregon gruda. mashtrues, ti Unë jam i sjellshëm me secilin deputet. Për mas Donika Gërvollës dhe Faton Pecit për me marrë rrugë deputetit. Hajde Ti nuk këtu, je ka bashkë sa mund. kërkushi, ti je rranc Po, tipik. Rranc Ti çka? shkon mas Cili Faton Pecit dhe Donika Po. Gërvollës për një rrugë deputetit. cili dhe rrugë, Ti ke ardhur aty Cili ti rrugë rrugë, një shoqëni, jam Shi, profesor i shi, shi. Parisit tani në Grina të kanë qitë faktet media. Faktet po që kanë qitë me ra. Një Ty e Kosovë, krejt shokët. një Kosovë ke rënë që je profesor i Parisit. Besoj si tha- Jo Profesor i kur Parisit që profesor i premte Parisit. ligjërata Hiç nuk isha. je. Hiç nuk je Që profesor i premte Parisit. isha. Po vjen me mu I ke premte. rënë krejt A po vjen me mediat, mu? krejt qytetarët e Kosovës, Që dhe në është fund shoku? mediat ta kanë verifikuar Ti nuk e ki që ti asnjë- je veç një Ti nuk e rënë. ki asnjë Ti je argument. veç një ahmak. Kështu që me Që mu- i shkon mbrapa Faton O, Pecit. lebre, më shel Do me thonë se mikrofonin. servilit servilit. jeta në Do me thonë Faton Peci o servili Albin Kurtit, ti Faton je Peci, servili ty Faton ka met Pecit. fit, ka met Ti je fit servili fitura Faton Albin Kurtit. Pecit. Ka lasë Do të ka thotë çaq i vogël, çaq i parëndësishëm je ti, sa që je servili O, servilit. ti e di që kjo s'është e As Albin vërtetë. Kurti nuk Pa janë më rëndësishëm servili shumë tina. ka ardhur për herë O, parë ti je Skeli ka servili marrë servilit. 32000 vota. O, ty Ti ti më ka thuaj dhënë Albin parëndësishëm. Kurti se ti asnjë votë s'e merr. Po, a, Del në qysh ka tjetër, marrë? asnjë votë s'e merr. Ty Qysh i ka kanë marrë? qitë këtë listës vetëvendosjes Po, vota a? për shkak të Albin Kurtit. Se Ty ty të ka kallëzuar Niko. Veç ta përfundoj. Veç ta përfundoj. Po na na. Me mu s'kaloj. Në asnjë aspekt. Ta kish qartë. Shlegojnë. Jo, shlegojnë. Jo, na do se kreva. Alo se kreva. Apo ma e këtej pamjes? Apo po shkoj? Alo se kreva se më ndërhyni. Unë shele gojën si thash ti asnjëherë. O parim. Parim, lem, Shele gojën nuk thash, a nuk të ofendova. Ama me vazhdo, ne Një sekond, një sekond, një sekond, parim. Apo kupton? Parim, Se mu nuk ta qet në asnjë aspekt.